Përshëndetje të nderuar teleshikues. Një javë kalon shpejt dhe ja ku jemi sërish për të diskutuar këtë herë mbi sigurinë ushqimore, por jo vetëm kaq. Ne të gjithë jemi konsumator produktesh dhe shërbimesh. Shpesh përballemi me situata as pak të këndshme, të cilat vënë në rrezik shëndetin dhe jetën tonë. Por sa të mbrojtur jemi për të diskutuar për këto çështje dhe dukuritet negative të shoqërisë sot, kam të ftuar në studio zonjën Ersida Teliti, drejtore ekzekutive e Qendrës së Konsumatorit Shqiptar. Mirëmbrëma. Faleminderit për ftesën. Faleminderit që erdhët. Dhe zonjën Enkeleda Arapi, gazetare. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Enkeleda, si gazetare, por dhe si një nën e re, sa i sigurt është konsumatori në produktet që konsumon? Tani të flasim për sigurinë në ushqime dhe në produktet që neve konsumojmë, në fakt është një temë e gjerë dhe si problematika dhe veçoritë janë mjaft të ndryshme, për sa i përket përditshmërisë dhe produkteve që neve blejmë në vende të ndryshme, qoftë në supermarkete, qoftë në tregje të shpërndara siç është tregu i frutaperimeve, apo edhe në supermarketet e vogla siç janë ato bulimetoret. Në fakt kemi parë që problematikat janë mjaft të shumta për sa i përket kushteve të higjienës. Sa po ne shkojmë në tregun e frutaperimeve në Durrës, konstatojmë që higjiena mungon dhe vendi ku tregtohen nuk janë në kushte të përshtatshme. Kemi parë në trotuare, pavarësisht ndërhyrjeve të shumta, rikthehen sërish shitësit të klasifikuar si shitës ambulant dhe i tregtojnë të gjithë produktet, përfshirë dhe ato që janë produkte bylmetore siç është qumësh, gjiz apo edhe djathi që shitet në rrugë. Në fakt kur shikojmë këto, kuptojmë që jemi mjaft të rrezikuar për sa i përket konsumit të tyre, pasi gjithë secili prej nesh i blen ato produkte, pavarësisht se mundohemi t'i drejtohemi vendeve që janë më të pastra, më të sakta, por prapë mbetemi të rrezikuar. Zgjidhni qumshin e paketuar apo atë më afër natyrës bio, le të themi. Në fakt tentojmë atë më afër natyrës bio dhe mundohemi që edhe neve ndoshta me të njohur të marrim një apo dy bidona, por gjithsesi përfundojmë edhe neve duke i bler tek ato që dalin herët në mëngjes, duke pretenduar që po marrim një qumësht ndoshta më të mirë, pak më cilësor, duke ja marrë një personi të vetëm dhe jo duke i bler atje tek masivi. Dhe në fakt një studim i fundit i Bankës Botërore e ka vendosur një renditje shumë të ulët të Shqipërinë, vendin tonë, pra për sa i përket sigurisë ushqimore. Dhe kjo duket se është një situatë kritike, apo jo, Ersida? Të flasësh për sigurinë ushqimore ka gjithmonë shumë gjëra për të thënë. Dhe që në fjalën që tha para folësja, për shembull, nëse do më bëni të njëjtën pyetje mua, unë në fakt përdor qumshin që është i në kuti, dhe jo qumshin që vjen nga baxhot apo edhe nga i fshatari që shet aty. Të paktën nga informacionet që kam, nga kontaktet që kam me përfaqësues strukturave të caktuara, mendohet që ky lloj qumshi ka një lloj trajtimi të mëparshëm, ka kaluar disa procese përpunimi dhe një pjesë e caktuar e mikroorganizmave apo edhe elementëve të tjerë që janë të dëmshëm për shëndetin janë të trajtuara. Dhe realisht unë për familjarët e mi përdor një qumësht të përdorë dhe përgjithsisht këtë lloj qumshi që ka të paketimi quhet paketimi tetrapak. Dhe shpeshherë ky është një debat që është jo vetëm me në studio televizive, po edhe me familjarët e mi që një pjesë cilëve përdorin këtë qumshin e fshatarit. Për shkak sepse ju nuk e dini se si është mbledhur, nuk dini se çfarë cilësie ka pasur ai kazani ose fuqia po themi, pastaj kutia, pjesa kalimit tjetër, kalimi nga kushtet higjienore sanitare. Komplet kushtet edhe për më tepër dhe problemi që shtruar shumë kohët e fundit është pikërisht pjesa e bidonave plastik që kemi dëgjuar shumë shpesh nëpër media që janë shumë problematik, çështja e pastaj edhe pjesa e tregtimit e qëndrimit në diell, pavarësisht se ju thoni që i marrim në mëngjes herë, domethënë duke vituar këtë pjesë. Ndërkohë ne si konsumator përballemi edhe me atë dilemën e madhe të blejmë ushqim të konservuar mirë në paketime tetrapak apo këto që janë më pranë në origjinës. Të paktën nga informacionet që un kam në rrugë zyrtare apo edhe në rrugë jo zyrtare në biseda të ndryshme,
Problemi është që edhe këto produkte që ne konsiderojmë bio, cilat teknikisht, unë nuk dua të hyj sepse nuk jam në këtë pjesë, por nga informacionet që kam, kur e quajmë bio, ka kaluar një proces caktuar teknologjik, do me thënë një proces caktuar për punimi. Përsa ne quajmë bio, në idejnë që i marim nga fermat caktuara, po nga produkte që ka fshatari nga vetë, Ferma familja ti. Ferma që përdorin shumë pak, le themi, konservant, pesticide. Nuk, dhe... për këtë pjesë, vali nuk kemi fare, asnjëri nuk ka... nivel të lartë besueshmërie ose jo çdo gjë që thuhet nga ata është e sigurt. Për vetë faktin, sepse ka raste praktike, paktën nga institucionet është deklaruar që fshatari përkatës nuk e ka trajtuar fare me pesticide, ndërkohë duke dashur që ta eksportojë, në momentin e eksportimit në shtetet e caktuara është ndaluar nëpër dogana për shkak se ka pasur një nivel të lartë pesticidesh, cilat kanë rezultuar nga vetë toka. Siç kanë qenë dhe produktet me aflatoksine. Po, kështu që kjo do të thotë që ne prapë në çdo moment jemi të rrezikuar. Nuk kemi një studim të bërë nga institucionet shtetërore, qofshin këto në nivel qendror apo në nivel vendor, nuk kemi një ndjekje dhe një gjurmueshmëri, nuk kemi një regjistër të elementëve të caktuar, për shembull, në rastin nëse mund t'i themi fermerëve ose nëse mund marrim për tregjet e mishrave të gjallë ose për mi tregtimin e mishit ose të peshkut, pra që të kemi një sistem gjurmueshmërie dhe ta dim se cili është tregtari në çfarë ferme tregtohet, që në rast se njëri nga konsumatorët dëmtohet, të mund të ankohet, institucioni përkatës ta ndjek dhe të kemi një lloj bllokimi ose të zbulojmë cila është arsyeja. Kështu që në fakt në punën e përditshme të medias konsumatorët ankohen vazhdimisht për pasigurinë që ndjejnë. Jo vetëm të ushqimet, po edhe të produktet e tjera, të cilat përdorin jetën e tyre të përditshme, apo jo, Angelita? Në fakt është e vërtet, ne kemi parë ankesa jo vetëm në tregje, aty ku janë ndoshta edhe, ku është dhe vëmendja më e madhe, por edhe në supermarkete, ka gjithmonë ankesa, pasi ta të fundit thonë përveç se datat e skadencës, normalisht është vetë konsumatori ai që tregohet i kujdeshëm, por ka pasur raste që edhe janë ndërruar. Janë shtyrë, ka pasur raste që ka lëvizur qoftë me cilësinë apo dhe me datën e skadencës, ku produkti ka qenë brenda dhe momentin që ke marrë për konsum, ke parë që është i prishur dhe konstatohet gjithmonë, por edhe me cilësien. Pavarësisht ato që neve shkruajmë në etiketat e produkteve që përkthejmë pjesa e tyre më madhe, përkthehet edhe shqip që konsumatori ta kuptojë. Është detyrim ligjor. Por kemi parë që produkti nuk i përmban të gjithë cilësitë që ka dhe normalisht ndjehet i rrezikuar në çdo moment. Ndoshta në këtë drejtim janë pikërisht autoritetet që duhet veprojnë dhe të ushtrojnë më tepër kontroll në momentin që një subjekt nuk është i ndërgjegjshëm për zhvilluar biznesin e tij në mënyrë të ligjshme dhe për të plotësuar ato 5 kritere që ka, është autoriteti që duhet veprojë dhe të ushtrojë kompetencat e tij. Mund të ndryshoj vali? Po. Nga eksperjenca që kam në terren në lidhje me konsumatorët dhe me pjesën që këta ankohen, vetëm për konsumatorët mesatar që kanë nivel të caktuar informacioni dhe kryesisht për qytetet të mëdha, konsumatorët janë aq të ndërgjegjësuar sa të munden vetëm të shikojnë datën e skadencës. Dhe etiketimi në gjuhën shqipe është një detyrim ligjor prej kohësh, për produktet ushqimore ka dalë një vendim i Këshillit Ministrave në jo më pak se sa një vit. Megjithatë ka prapsh një numër shumë i madh produktesh që nuk kanë etiketim në gjuhën shqipe ose dhe ato që kanë shumë minimal. Ndërkohë që të paktën duhet të vendosen në mënyrë specifike cili është tregtari ai që e ka importuar për bërësit përkatës dhe në mënyrë specifike këto substancat që mund të shkaktojnë alergji në persona të caktuar, sepse mund të ndosë rezultati i kësaj të mund të shkaktohet një vdekje. Ose për shembull, le të themi ka produkte që cilat nuk duhet konsumohen nga fëmijët, që ne dimë që çfarë lloj produkti konsumohet nga fëmijët, apo dhe nga të moshuarit apo persona për shembull që janë diabetik dhe që marrin përdor një çokoladë e cila ka një nivel shumë të lartë sheqeri pa e ditur. Kështu që pavarësisht se ekziston ky detyrim, nuk është që të gjithë janë kaq shumë të ndërgjegjshëm. Nëse do shkojmë përtej zonës Durrësit, Tiranës apo qyteteve të mëdha, pak në le të themi në zonat veriore kanë pasur shumë raste sesione informimi, ata konsumojnë pafundësisht produkte të gjitha cilësive dhe që të gjithë gjumojnë në supermarketet ku janë produktet në ofertë, të cilat janë ose në datën e skadencës. Ose në datën e skadencës, ose shumë pranë, ose në rastin më të mirë të mundshëm do të jetë shumë pranë nëse data e skadencës nuk është ndryshuar. Në fakt, kjo çështje etiketimit të produkteve është pak si thik me dy preza, pasi ne konsumatorët shqiptarë ndoshta edhe për shkak të tregut kaotik, jemi bërë edhe shumë dyshues dhe tashmë nuk gjurmojmë, nuk kërkojmë
për produktet me etiketa në gjuhën shqipe, për ato që janë në gjuhën e vendit prodhimit, dhe kryesisht ato europiane, duke menduar që janë cilësisht më të mira. Kjo ndodh veçanërisht me produktet ushqimore, le të themi vajin, ëmbëlsirat për fëmijët tan, apo jo? Dakord, por ajo është në radhë parë një detyrim ligjor, pavarësisht se çfarë gjurmojmë ne në funksion që ushqimi që ne përdorim, kemi këtë stereotipin që duke qenë që vjen nga këto vendet perëndimore është më cilësor, megjithse ka qenë një debat rreth 6 muaj përpara, nuk e mbaj më mirë kohën, që ushtruan nga vendet e rajonit, jo vetëm nga Shqipëria, që edhe në këto vende, në vendet e Bashkimit Evropian, prodhohen produkte në mënyrë specifike për këto vendet e Ballkanit Perëndimor apo edhe për vendet e tjera që kanë një cilësi më të ulët. Po kanë një cilësi më të ulët. Dhe filloi të bëjë një debat edhe brenda Parlamentit Evropian dhe këtyre institucioneve, por çështja është që mbeti vetëm aty, domethënë, sepse nuk pati asnjë lloj lëvizje tjetër nga ana e instancave shtetërore ose nga shtetet përkatëse. Veçanërisht konsumatori, ai që është më i prekur, në fakt nuk reagon. Nuk reagon, të mendojmë që nuk reaguan konsumatorët e vendeve të tjera që janë më shumë, edhe pse ne kemi legislacion shumë mirë dhe kemi shumë më herët sesa këto vende, ato e kanë më të zhvilluar pjesën e ankimit konsumatorëve, po edhe në nivelin e ndërgjegjësimit. Dhe mbeti vetëm aty, domethënë nuk është që debati ushtruan më tej. Ata filluan deri në atë pikë që filluan të bënin analiza dhe kontrole dhe vëreshin që standardet ishin të ndryshme. Kjo do të thotë që edhe kjo ideja jonë që edhe pse marrim këto lloj produktesh, risku mbetet. Por ne mendojmë që duke krahasuar me këto produkte që i vëmë etiketën në gjuhën shqipe, ndoshta do të jenë më cilësore. Edhe kjo është për tu parë sepse është një tregtar që dëshiron të respektojë detyrimet ligjore, mund të jetë një tregtar që ja na shkalon detyrimet ligjore dhe nuk merret asnjë mas nga institucionet përkatëse. Në fakt po e vëmë theksin te konsumatorët dhe reagimi i tyre, por në fakt ato që duhet të ushtrojnë kontrollin janë institucionet përkatëse, agjencitë ligjzbatuese apo jo. Pse nuk reagojnë këto errësit? Pasi ju jeni si një hallkë ndërmjetme midis konsumatorit dhe institucioneve, pasi shumë ankesat konsumatorve mbërrin tek ju dhe ju duke pasur edhe një urit e duhura ligjore, mund t'i përcjellni ato në instancat përkatëse. Çfarë ndodh me to? Kemi shumë kohë që merremi dhe trajtojmë ankesat e konsumatorve, qoftë vullnetarisht, qoftë në kuadër të projekteve ndryshme që mund kemi pasur. Dhe problemi është që shpeshherë në radhë parë ndërgjegjësojmë konsumatorin që duhet ankohesh. Në momentin që e bindim, konsumatori vetë rriqet dhe ne bëjmë ankesën në kuadër të një nivel më të lartë, duke synuar që të mbrojmë të gjithë konsumatorët e tjerë që kanë njëjtën situatë. Çështja është që duke përdorur të gjitha mekanizmat ligjor, shpeshherë dhe institucionet shtetërore dhe ne nuk na kthejnë përgjigje. Që do të thotë, qendra shfrytëzon më së miri pjesën e drejtës së informimit dhe i dërgojmë kërkesë për informacion, mund të marrë një model, një shembull konkret, një konsumatori u ankua në lidhje me tregun në Tiranë tek uzina Dinamo, ku aty është një treg shumë kaotik, shiten në të njëjtën kohë dhe produkte ushqimore, dhe rrobat përdorura dhe produkte industriale. Dhe u ankua, bëm një kërkesë për informacion dhe u ankuam në tre institucione paralele, në Agjencinë e Mbrojtjes Konsumatorit në Tiranë, në Bashkinë Tiranë dhe në Autoritetin Kombëtar të Ushqimit. Autoriteti Kombëtar nuk theu përgjigje, në institucionet e tjera pasuan topin këtij të tretit. Një situatë e tillë e lodh më njëherë konsumatorin. Sepse po juve ju lodh? Jo, ne nuk na lodh. Ndërmjetëse, vazhdoni të insistoni. Vazhdoni të insistoni. Unë ne komplet si qendër së bashku me stafin vazhdojmë ende të insistojmë dhe do të i çojmë duke shfrytzuar këto komponentet ligjore. Kemi tani ankimin te komisioneri për drejtën e informimit. Pra shfrytëzojmë gjithë këto elemente specifik që shpeshherë konsumatorët normal nuk është se i dinë siç kurse mund t'i dimë ne. Por ajo që do doja është që ne më shumë kishim padi. Kishim padi civile. Të kërkoheshin konsumatorët, kërkonin shpërblim dëmi, gjë që nuk e bëjnë. Tashmë kemi një rast, por problemi vetëm është që konsumatorët i ka kaluar afati, është parashkruar e drejta dhe po përpiqemi që të gjejmë hallkat ndërmjetme dhe arsye objektive dhe ligjore që të mund ta çojmë padi në gjykatë që personi të dëmë shpërblehet. Si mendon ju, pse ka neglizhencë nga autoritetet përgjegjëse për kontrollin e produkteve, qoftë ushqimore, qoftë atyre të përdorimit përditshëm? Më shumë se sa neglizhencën do ta cilësoja si praktik të punës. Në fakt jam mësuar ndoshta me këtë rutinën e punës duke neglizhuar ato kontrollet masive dhe kontrollet e përditshme. Unë paktën personalisht në Durrës nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit nuk kam marrë ndonjë informacion në muajt e fundit që po zhvillohet ndonjë
aksion ndonjë kontroll në tregje, në dyqane, në supermarkete apo ku ta diun në gjithë vendet që tregtojnë produkte ushqimore. Ndoshta autoritetet e zhvillojnë pa dijenin e mediave, gjë që nuk bëhet publike, por gjithsesi në momentin që konstatohen shkelje, gjithmonë duhet i bëjnë publike qoftë në faqen zyrtare të tyre, që unë kam parë që prej marsit nuk është publikuar asgjë në lidhje me kontrollet. Paktën flas për qytetin e Durrësit që janë zhvilluar këtu. Ose autoritetet janë mësuar me këtë lloj pune që ndoshta e kanë më komode që ndrojnë në përzyra dhe të dalin thjesht sa për fushat për zhvilluar aksione për gjobitur dhe për të rikthyer prapë në zyrat e tyre, ose janë bërë palë me shkelësit. Më lejo të them këtu, mendoni për autoritetin kombëtar të ushqimit që është i vetmi institucion që ka drejtori rajonale në për të gjitha rrethet. Institucionet të tjera që kanë fokus në mbrojtjen e konsumatorit janë detyruar të përqendruar në Tiranë dhe të gjitha në nivel qendror, duke përjashtuar Agjencinë e Mbrojtjes së Konsumatorit në Tiranë, pra Bashkisë Tiranë. Kjo duket sikur krijon qytetar të kategorisë parë, të dytë e të tretë. Në fakt, sa ndërohet drejtuesi i institucionit, ai fillon me vrullin e punës, ndoshta me dëshirë e mirë për të punuar dhe shohim që në tre muajt e para të punës, sekuestrohen subjekte të ndryshme që kanë prodhime të produkteve ushqimore të ndryshme. Gjë që mendon sa i rrezikuar ke qenë sepse ti ke konsumuar ata produkte. Por sa po kalon 3 muaj apo 6 muaj shohim një stopim të punës. Dhe edhe i gjithë më fal, dhe i gjithë procesi mbetet këtu. Edhe media, madje më qenë se jam ndërmjet gazetarësh që këshilloj, nuk e ndjek mos se çfarë ndodh më mbrapa. Dim që për shembull bën një fushatë akuja për një çështje të caktuar, e bllokon, e sekuestron, po se çfarë ndodh mbrapa asnjë nuk e din. Që do të thotë ekziston risku që ai sërish të hidhet në treg në një formë tjetër. Gjithsesi referuar rastin e kort, groposjes. Groposjes ose kthimi në vendin e origjinës, paktën për produktin kur të kemi, bëjmë, por gjithsesi nuk është që deri në fund procedura. Nuk është se ka ndjekur asnjë procedurë. Për të parë, edhe filmuar me zë dhe me figurë se çfarë po ndodh. Qoftë edhe nëpërmjet dokumentave, pra mos përmendim rastin për shkak të shkëthyer në vendin e origjinës ushqimi që ai mishi që u kap në portin e Durrësit, ai ishte një nga rastet. Gjithmonë këto kthimet në vendin e origjinës ndodhin kur bllokohen sasinë në dogan. Pra kur nuk e kalojnë në... Po ndërkohë kur hidhet në treg, domethënë ai është një sekuestrim që ose një bllokim i produktit vetëm përgjithsisht është shumë i kufizuar. Ndërkohë që AKU uja, meqense ka drejtori rajonale dhe duhet ta ketë shumë mirë komunikimin dhe menaxhimin, koordinimin ndërmjet tyre, duhet bëhet në të gjitha rrethet e tjera. Ndërkohë ajo ngel përgjithsisht e përqendruar vetëm në një rreth caktuar. Në fakt është punon me aksione. Po, në fakt është një institucion që ka dhe një numër të lartë punojnë, si shka laboratori, ka gjithë mundësit e duhura për të zhvilluar kontrolet në teren. Në fakt është në institucionet më të plësuar në qytetin e Durrësit e vetën. Por, laboratorit e AKU-s nuk janë të akredituar. Që do të thotë? Që do të thotë që nuk plotësojnë standardet në kuadrën e detyrimeve dhe kriterëve të Bashkimit Evropian që analizat e tyre të njihen. I vetmi laborator në Shqipëri që është i akredituar në një numër të caktuar analizash, jo në të gjithë analizat, është ISUVI, Instituti i Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë. Pra, çdo kush që do një analizë që të njihet zyrtarisht duhet i drejtohet këtij instituti. Duhet i drejtohet ISUVI-t, dhe nëse është në kuadrin e analizave që ato janë të për cilat kanë marrë akreditimin. Por kush e ka të drejtën për t'ju drejtuar këtij instituti? ISUVI-t mund t'i drejtohen dhe përgjithsisht i drejtohen institucionet shtetërore, mund t'i drejtohen dhe individ, mund t'i drejtohet gjithashtu dhe ka pasur raste që i drejtohen dhe vetë bizneset, kush është një, le të themi, një tregtar i ndërgjegjshëm që do të çojë cilësinë dhe cilëtetin, mund t'i drejtohet. Në fakt tregtarët synojnë maksimizimin e fitimit dhe ne të gjithë e dimë dhe jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë botën ka një etje për fitim sa më të lartë, ulje kostoje dhe kjo gjithmonë cënon konsumatorin dhe ne të gjithë jemi konsumatorë, madje edhe këta tregtarë që bëjnë këto lloj manipulimesh në produkte, konsumojnë diçka tjetër sepse mund të zgjedhin produktin më të mirë në fushën ku ata ofrojnë këto lloj produkti, por konsumojnë diçka tjetër dhe sërish janë të rrezikuar. Pra të gjithë jemi të rrezikuar dhe sëmundshmëria ndër vite ka ardhur duke u shtuar, ndërkohë që me përmirësimin e le të themi e kushteve të jetesës pritet edhe një cilësi më e mirë, qoftë ushqimore dhe vetë jetesës, por ndodhe kundërta. Në fakt është e vërtet, kryesisht me perimet,
por edhe me frutat ka ndodhur që të paktën gjatë këtij sezoni veror, gjithë perimet apo frutat e sinës kanë mbetur stok sepse edhe konsumatori deri diku është ndërgjegjësuar, ka blerë një produkt, nuk është i konsumueshëm dhe të nesër nuk ka shkuar ta blej prapë atë produkt. Kur dëgjojmë më tepër jo nga autoritetet shtetërore, sepse këto të fundit ndoshta nuk janë shumë në pozita për të shfaqur problematikën dhe për ta ekspozuar, por më tepër nga emisionet investiguese, që cilët deri diku janë vetëm që po informojnë qytetarin, kur kuptojmë se çfarë po konsumojmë, çfarë po blejmë, çfarë po hanë, në fakt kemi përsipër marrim edhe barrën e sëmundshmërisë, gjë që e ka rënë edhe niveli i konsumit. Paktën në tregun e fruta perime në Durrës ka mjaft ankesa nga ana e tregtarëve, të cilët thonë nuk po shesin dot produktin. Sepse realisht dhe ato deri diku e pranojnë që nuk është në cilësinë e duhur. Edhe përdorimi i pesticideve në nivel më të lartë, i hormoneve gjithashtu, sepse pesticidet duhet përdoren, por në mas të caktuar për të siguruar sasinë e produktit. Ministri Panariti në momentin që u largu nga posti që ai drejton dhe si ministër bujqësie, foli për pesticidet të cilat ishin mjaft të dëmshme për të përdorur në prodhimet e fermerëve, por që me herët ai nuk e bëri publike. Kjo ndodhi pasi u largu nga posti, që do të thotë që ai pesticid sërish përdoret, sepse tani është një ministër tjetër, një ministër që ndoshta nuk i lë vërtet sa bëj publike, deri në momentin që do të japi një zgjidhje ose deri në momentin që largohet nga ky dhe nga detyrat, atë na thotë shif se edhe këto pesticide nuk ishin në cilësinë e duhur dhe rrezikuan sërish jetën e konsumatorit. Në fakt të gjithë personat e veshur me pushtet fillojnë të kritikojnë kur dalin në opozitë. Kur janë në pushtet, në momentin që kanë pushtetin, gjithçka paraqitet e bukur, nën kontroll të plot, ndërkohë që realitetin çdo qytetar e njeh shumë mirë, pasi edhe në bisedat tona të përditshme, nuk e di nëse ju ndodh dhe juve, por edhe në rrjetet sociale kanë vërshuar mënyrat për të njohur produktin sa më pranë natyrës, në krahasim me ato që janë të manipuluara. Është arritur përveç orizit plastik, le të themi, edhe tek sheqeri i pluhur, kripa, të cilat përzihen me pluhur shkumsi, apo pluhuri i tullës për specin djegës. Do të thonë, jemi të gjithë të ekspozuar në një situatë që duket gati-gati që sharake, paradoksale, por të gjithë jemi të ekspozuar ndaj këtyre produkteve, apo jo? Po, sikur se e përmendi Enkeleda, çështja është që konsumatori zgjidh këtë mënyrën e tij të reagimit, refuzim. Ndërkohë që, domethënë, nuk shkojmë më të blejmë atë produkt, nuk shkojmë më tek ai tregtar. Është një situatë, për shembull, ndodh nga bisedat që kam pasur, ti shpesh mund blesh bukën tek ai tregtar i lagjes, konstaton që buka është e mykur ose blen një produkt orizi që ka pasur raste që ka qelluar me miza të vogla dhe ne zgjidhim gjithmonë refuzimin. Gjithsesi thonë që janë më bio ato që kanë insekte. Dakor. Por në fakt nuk është ato që kanë insekte që ka diçka. Po, mund të refuzojmë perimet, por nuk mund të jetojmë pa perime. Po, këtë dua të them, këtë dua të dal vali që ne duhet të ndjek përveç refuzimit, të kemi këtë sistemin dhe të mësojmë me këtë kulturën e tankimit, tankuarit. Tek vetë tregtari, tek një institucion më i specializuar, tek një organizatë, kudo që mund gjejmë hapësira dhe aksese që ne mund të ankohemi. Sepse në momentin që ti refuzon, është vetëm një zgjidhje momentale dhe është vetëm zgjidhje jotja. Dhe në momentin që ti ankohesh, kjo është, le të them, një mirë e përgjithshme. Pra në rastin kur kemi një problem një produkt, ai sekuestrohet ose jepet një alarm ose bëhet ngritje e zërit. Kur ngrihet zëri, domethënë të rriqet edhe vetë gjithë, domethënë le të them komiteti i konsumatorëve bëhet më i ndërgjegjshëm për këtë gjë. Në fakt edhe ky emision ka nisur pikërisht si një tryezë debati për qytetarët e angazhuar, për qytetarët që kërkojnë më shumë nga vetja, nga shoqëria, nga shteti, dhe duan ta përmirësojnë këtë shoqëri, mos ta gjejmë si zgjidhje vetëm ikjen, sepse të gjitha këto ndikojnë në një klim që e rrit atë situatën e të qenit i pashpres në këtë vënd, kur nuk e ku të ankohesh, kur je i pasigurt për atë që konsumon, kur je i pasigurt edhe për lodrën me të cilën luan fëmia ytë, dhe kjo është një problem që kote fundit ka marrë një
rritje të ndjeshme, shqetësimi prindëror. Në fakt jo? Është e vërtet, më falë se po ndërhyrë, është e vërtet sepse ti në momentin që je në shëtitje me fëmijën, tërhiqet nga një lodër dhe mund t'ja blesh edhe në rrugë aty ku shiten dhe shikon që cilësia nuk është e duhur, sepse fëmi dikush e mban në dorë, dikush e fut në gojë, gjë që në çdo moment është e rrezikuar dhe nga ajo që ti i blen dhe jep sepse ndërkohë kam përshtypjen që cilësia ndonjëherë nuk është e dukshme. Por bëhet fjalë për mbajtjen, për bërësit e produktit apo jo? E lodrës. Për bërësit e lodrës, duhet të thonë që shpesh kanë metale të rënda, të cilat dëmtojnë dhe shëndetin. Jo vetëm kaq, jo vetëm kaq, por në një takim jo zyrtar që kam pasur me një nga drejtuesit e inspektoriatit shtetëror të mbikëqyrjes tregut, ku një nga komponentet e këtyre është pikërisht kontrolli i lodrave të fëmijëve, është konstatuar që lodrat caktuara mbajnë përbërës të ndryshëm kimik, janë shumë të predispozuar për të djegur shumë shpejt, për lëshuar gazar dhe tymra dhe ne nuk i kuptojmë. Dhe për më tepër që mund bëhet shkak, domethënë përbërësit që ato kanë, janë shkak që fëmijët bëhen shumë alergjik. Dhe po ta vëmë re, në fakt alergjia tek fëmijët është rritur shumë. Kam pasur një rast ku njëra prindi ishte mjek dhe kishte konstatuar dhe kishte hequr të gjitha lodrat e mundshme. Por a mund të jetojë një fëmijë pa lodra? Që është pak e... Ajo që ju thoni është shumë e sakt, por problemi është këtu që në përbërësit e lodrave, përveç dëmtimeve të ndryshme, dëmtime të trurit, dëmtime predispozit për kancer, ka një përbërës që shkon deri në aty që dëmton shëndetin riprodhues të fëmijës. Dhe të mendojmë që kur të vi momenti dhe ky të jetë bërë në ato fazë, ne nuk do arrim asnjëherë ta konstatojmë dhe ta kuptojmë që motivi ishte kjo. Dhe çështja është që ky përbërës është aq i domosdoshëm sepse veçanërisht për lodrat e plastikës ndihmon për t'i dhënë formë. Dhe ka prodhues që shkojnë deri në atë pikë që këtë përbërës e përdorin deri në 50% të gjithë masës së gjithë peshës së lodrës, sepse jep formë plastikës. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që brezi i ri që ne po rrisim, ndonse po përpiqemi që ta ruajmë nga siguria ushqimore dhe t'i japim produkte më cilësore, kemi lodrat këtë nga ana tjetër që mund të shkaktojnë sëmundje të papara dhe për cilat ne nuk kemi informacion. Ndërkohë, është një faqe e Bashkimit Evropian që shumë shpesh, ajo abditohet çdo ditë për të vërtetën, jep njoftime se cilat nga lodrat duhet të hiqen nga qarkullimi, cili është prodhuesi dhe dëmet që shkaktohen. Dhe dëmet që shkaktohen fëmijës janë nga më të ndryshme. Tani ne do zgjedhim për të rikthyer pyetjes suaj, ti lëm pa lodra apo të mundet që të blejmë lodra më cilësore? Ai ta vazhdoi përgjigjen në pyetjes. Pa diskutim. Ai kemi këto në Shqipëri. Ja, ky është problemi, sepse tregu i on nuk është i kontrolluar. Edhe kur mbajnë stampën e komunitetit evropian, kanë dhe made in Çina, Kina, si doni ta themi, në Çina. Ky është rreziku. Dhe ka një përplasje ndërmjet. Po, ka një përplasje ndërmjet të dyjave, ndërkohë që pikërisht ajo etiketa është, le të themi, quhet pasaporta e lodrës, pra ky markimi që është CE është pikërisht pasaporta e lodrës. Në bisedë me të njëjtin person që punon në këtë inspektorat, kishte konstatuar, sepse këtu kishin nisur njëherë një fushat dhe kishin bllokuar ca lodra, kishin konstatuar që lodrat që cilin kishin këtë lloj problemesh, nuk ishin lodra që shiteshin le të themi në tregje të vogla dhe që kishin një vlerë të vogël. Ishin lodra që shiteshin në dyqane, në një rrjet dyqanesh me emër dhe ku vlera e cilave kalonte një vlerë mbi 3000 lekë të reja. Pra çmimi nuk tregon cilësi, nuk justifikon as cilësinë, domethënë. Sepse shpesh orientohemi drejt çmimeve më të larta, drejt markës, ndërkohë që ideja ka ngel gjithmonë kjo. Industria e produkteve false është aq e fuqishme në ditët e sotme sa është shumë e vështirë. Prandaj hyn sërish në lojë autoritetet. Po, që duhet kontrollojnë tregun dhe ta ndalojnë produktin fals apo që është rrezikon ose ta alarmojnë, ta orientojnë, ta alarmojnë konsumatorin. Tamam termi duhet alarm, domethënë në këtë rast sepse edhe në BE kështu quhet alarm. Në fakt informacioni të paktën këtu tek neve në këtë fushë është zero. Nuk di që të ketë informacion dhe të orientoj dikë për sa i përket lodrave të fëmijëve, kjo është cilësia, ky është produkti, kjo është në këtë moshë apo në atë moshë. Po ne nuk kemi rreziku. Edhe këtë lodrat për shembull etiketimin në gjuhën shqipe, ndërkohë që është një detyrim i përgjithshëm, le të themi në shumicën e rasteve mungon, po. Më tepër ku blen këto lodrat që janë nga Kina,
do të thonë që i mbajnë të dyja markimet. Ose edhe në vende të tjera perëndimore, jo gjithë din gjuhë gjermane ose belge ose dhe ne nuk e kuptojmë. Ndërkohë që aty të përcakton, duhet të përcaktoj dhe sërish cilët janë përbërësit e dhe në çfarë mase janë, të cilët një fëmijë të caktuar mund të shkaktojnë alergji dhe mund të shkaktojnë sërish probleme të tjera që mund ta çojnë më tej probleme në shëndetin. Ne sërish këtu jemi të pambrojtur. Dua të them që vërtet inspektorati kishte bërë këtë veprim, po dhe ne që jemi të fushës dhe i gjurmojmë këto gjëra, sërish nuk kishim fare informacion që kishte një fushatë të tillë. Sepse çfarë ndodh që dhe pjesa informacionit për konsumatorin, për këtë lloj institucione shtetërore, sikurse ju e përmendën, është në thuajse në nivele minimale. Në një takim me njërin nga zyrtarët e lartë, tha deklarata ishte e tillë. Unë tha nuk i publikoj se cilët janë produktet që për shumë nuk duhet i konsumojmë lidhesh me sigurinë ushqimore, sepse tha alarmohet më shumë se sa duhet konsumatori. Sigurisht, na ndodh edhe neve në punën tonë të përditshme që jemi përballë zyrtarëve të tjerë që thonë më mirë të heshtim se sa të raportojmë situata që janë vërtet alarmante, por në fakt efektet negative vijojnë në popullat. Në fakt do të ishte më mirë që të publikoheshin, sepse dhe subjekti do ndërgjegjësohej, nëse ndëshkohen 1 2 3, ato 5 tjerë do të ruheshin dhe do vijonin sepse normalisht humb biznesin dhe gjithë investimin në një jetë që e ke bërë. Kështu që publikimi i tyre do ishte në dobi për të përmirësuar shërbimin. Por çfarë do të ndodhte me palën tjetër, tregtarët, ata që e tregtojnë produktin? Në vijim të fjalës, është vërtet që qëllimi kryesor i tregtarëve është të maksimizojnë fitimin. Por në momentin që ti shet 2 ose 3 tregtarë që bëhen si shembull, se kjo është fryma në fakt që ekziston në Shqipëri, dy modele që të bëhen si shembull, është kjo çështja që ti do të duash që të ruash imazhin. Këta modelet quhen dhe koka turku në këtë shoqërinë tonë, sepse ndalet aty dhe... Dikur shpritet, dikur shpëton, a i që është me fort shpëton në realisht. Nuk duhet të ndodha, shu realisht. Por... Kemi shtet ligjor, ju jeni dhe juriste e fushës, sepse shtetë të së drejtës duket njër... pak më e largët. Pra, nuk më lejohet që në pjesën tjetër të fushës të flas me termin shtet ligjor sepse ka kaluar koha. Jemi dhe kërkojmë të synojmë të arrim shtetin e së drejtës, ndërkohë që shtetet e tjera, ndërkohë që shtetet e tjera janë shtetet të mirëqenies sociale, ne jemi ende në fillesat e shtetit të së drejtës, për aq kohë sa të gjithë organizmat ndërkombëtar vazhdojnë ende të merren që në Shqipëri duhet të vendoset shteti i së drejtës. Do të thonë shtetin ligjor e kemi përderisa kemi ligje. Pastaj e zbatojmë apo nuk i zbatojmë, ajo është çështje tjetër. Ndonjëherë ligjet janë bërë thjesht për t'u lexuar, jo për t'u zbatuar. Me lëvizjet e fundit ka aksione të vazhdueshme më të shpeshta se vitet e kaluara në drejtim të kontrollit të cilësisë së produkteve. A janë këto aksione, le të themi, gjasa për vendosjen në një përditshmërie në të ushtruarit e detyrës nga këto institucione, të cilët duhet të ushtrojnë kontrollin përdit, jo me fushata apo me aksione. Në fakt ndoshta me fushata më tepër, por gjithsesi të paktën në restorante dhe në subjekte që zhvillojnë aktivitetin e që shesin apo tregtojnë produkte të ndryshme, kryesisht në restorante kemi parë që ka një rritje në fakt kontrolleve dhe kërkohet më shumë cilësi për sa i përket plotësimit të disa kritereve, qoftë te produkti që ato japin apo edhe te kushtet higjienosanitare. Gjithsesi edhe këtu shohim që kontrollet nuk janë në kuptimin të vazhdueshëm edhe të rregullta ose ndodhin sepse gjoba që vendoset në momentin që gjen shkeljesh me të vërtet një gjobë lartë, se aq uja i ka gjobat e larta. A vilen këto gjobë është një problem tjetër? Vilet në fakt, vilen gjobat sepse vetëm gjë që bëjnë mirë është ajo marrin të vjelin gjobat më shumë se sa kontrollet. Po kemi parë që ka pasur kontrolle dhe ka deri diku ndërgjegjësim vetë bizneseve, të cilët mundohen të plotësojnë ato 5-6 pika të caktuara. Të shtatë restorantet luajnë me emrin e tyre dhe që mos penalizohen sepse i trëmbën, por gjithsesi ndëshkimi penalizon klientela që ndëshkimi me të drejtë, jo ndëshkimi selektiv në momentin që nevojitet mbushen arkat dhe dalin nëpër fushata masive, siç aktualisht po bëjnë tatimet, që është fund viti dhe nuk janë rritur ato rezultate dhe tani po kontrollojnë gjithë subjektet në durrës dhe bizneset e ndryshme, sepse pretendohet që nuk lëshohen kuponat tatimor, por gjithsesi ajo mbetet për të parë në fund se si ka funksionuar edhe futja në skemën e të VSH-s të biznesit të vogël.
Por nëse edhe AKU-ja zhvillon kontrollet e përditshme, ndoshta më tepër për t'i këshilluar, për t'i mësuar se sa për t'i gjobitur subjektet, sepse gjoba është diçka që të tremb dhe ndoshta nuk për format e buta, format soft. Po unë mendoj që duhet të ketë tolerim, sepse në momentin që në kontrollin e parë që i zhvillon një biznesi, duhet i lesh 2-3 detyra dhe duhet i thuash subjektit, kanë përshtypjen që ti nuk e plotësuar 1-2-3. Dhe ti ke një afat për t'i plëcuar këto 1-2-3. Nëse unë vi pas një javë, pas një muaj dhe unë gjej sërish të njëjta shkelje apo më shumë, ti do gjëbitesh, jo vetëm në këtë rast, por edhe për rastin tjetër që unë kam toleruar. Kështu që ndoshta dhe kjo është procedura normale që ndjek. Çfarë ajo çfarë duam ne është e ndryshme nga çfarë parashikon ligji. Në shtetin e drejtës. Tani. Duam që të funksionojnë dhe të veprojnë. Që në momentin që do dalin në teren, do funksionojnë dhe do veprojnë sipas ligjit, do ushtrojnë kompetencat sipas ligjit. Jam shumë dakord me pjesën e kontrollit selektiv që nuk duhet të jetë. Jam plotësisht dakord që pjesa më e madhe të paktën për produktet e ushqimore është në çështje fushate, dhe ato nuk bëhet shumë publike. Gjithmonë bëjnë publike këto tregtarët e vegjël, e përmendëm pak më parë, përdoret një shpreh kok turku. Dhe në lidhje me sigurinë ushqimore të paktën nëpër bare dhe restorante, duhet ndërgjegjësohet dhe vetë konsumatori. Më lejoni të ju them që në fakt që kur hapet bar dhe restorant, ai duhet të plotësojë disa kritere për sa i përket kushteve higjieno-sanitare, sepse duhet marrë përpara se të marrë licencën për këtë gjë, duhet të plotësojë kriteret e tjera dhe plus që përveç AKU-s mund të jenë edhe drejtoritë e shëndetit publik që realisht kanë kompetenca. Për shumë subjekte duhet marrën dhe lejen mjedisore për teknologjinë e përdorur dhe efektet e saj. Janë një sër. Po janë një sër, kështu që mend çfarë ndodh? Ndodh që pjesa më e madhe e këtyre institucioneve mund ta bëjnë këtë kontrollin në rutinë dhe bëjnë vetëm në momentin e parë që hapet. Çështja është në vazhdimsi. Dhe nëse ti e bën në vazhdimsi dhe nëse bllokon, ka pasur raste që Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka bllokuar bare dhe restorante, e ka bllokuar për brenda kompetencave për 2 javë, pastaj në rihapur e tjerë. Problemi është mos mbyllet debati aty. Pra, e bëri ky për të rikontrolloje. Nëse i ka plotuar apo nuk i ka plotuar kushtet, ose dhe në raste të hapura e rishtazi rikontrolloj. Edhe për pjesën e kuponit tatimor jam dakord, por në fakt në gjithë këtë morinë e këtyre problemeve që kemi në Shqipëri, domethënë të themi kjo është gjëja më për nuk sa sot evazioni fiskal. Jam dakord, por të paktën nuk dëmton shëndetin, domethënë nuk dëmtohet shëndeti i konsumatorit siç mund dëmtohet në raste të tjera, megjithse më lejo të them që kuponi tatimor në një rast të bërë publik dhe shumë me shumë efekte. Kuponi tatimor është garanci për konsumatorin. Po, ja këtë dua të them. Okay. Me shumë efekte dhe një situatë që u ngrit zëri në media për u mbyll u shuajt shumë shpejt. Një konsumatore që kishte konsumuar një ushqim u dëmtua nga shëndeti i saj dhe nuk arriti që të shkonte deri në gjyq për të kërkuar dëmshpërblimin për dëmin e shkaktuar në shëndet asaj dhe antarëve të familjes për faktin e vetëm, sepse ne ato kuponin tatimor nuk e marrim dhe nuk e ruajmë asnjëherë, po së bashku me pagesën e lëmë te tregtarin. Dhe nëse ne japim. Jo gjithmonë e japim. Jo gjithmonë, në fakt ka disa subjekte që nuk e japim, por gjithsesi kohët e fundit subjektet janë shtuar që nuk e japin. Janë shtuar shumë. Okej, ndoshta frekuentoj pak vende dhe në ato pak vende ta kaloj pak të kuponin se dua të mbetem ke siguri atë lutem, se kam emër atë. Jo, është një dokument që provon që ti ke qenë, që ti ke konsumuar, që ti ke provuar dhe ke qenë dhe për të rikthyer prapë rëndësisë së kuponit. Personi për shkak se nuk kishte kuponin, do duhet që të kërkonte fajsinë të drejtën në prokurori, çështja është okay, për të dëmshpërblyer sepse nuk arrinte të provonte fajsinë dhe tregtari kishte fshirë kamerat e sigurisë në pikërisht në momentet që këta kanë hyrë dhe kanë dalë klienti. Dhe pastaj si domethënë prokurori shqiptar këto i duken çështjet më minimale dhe kështu që çështja është njëru pushua tani është duke zvarritur. Sepse nuk e di ka ndonjë rast që konsumatori këtu tek neve ka fituar në momentin që është ankuar. Atëherë është dëm shpërblyer. Po. Më lejo të them që duhet të jenë me gishtat e dorës gjithsesi, sepse ne akoma realisht nuk e kemi si kulturë, sepse edhe mua personalisht domethënë më ka qelluar që kam lënë një produkt të skaduar. Po. E kam marrë dhe nga pakujdesia që me shpejtësi kap diçka aty në supermarket, shkon në shtëpi dhe shikon që kishte 2-3 ditë që kishte skaduar dhe e kthen dhe thot, mund ta kishe parë, mund mos ta kishe marrë. Më falu pse nuk kam.
Kërkon, kërkon. Nuk arrin dot as tek menaxheri supermarketi që ta ankohesh, imagjino. Jo, në rast se ju do bëni shumë pak gjë. Do bëni fajtore për. Mund ta kishe parë se nuk e lexon. Kjo kjo shitja ta përshtypet. Në rast se ju bëni shumë pak zhurmë dhe ngrëni pak më shumë zërin, është e sigurt se janë ndërgjegjësuar këto menaxherët. Është e sigurt që ato do bënin ndrim të menjëhershëm të produktit. Po është kjo i rikthemi prapë çështjes së që ne nuk kemi këtë fuqinë për të gritur zërin ose çështjen e kulturës për tuan. Sepse burtasin më shumë ato që ta tregtojnë mallin dhe ti ndjehesh aq keq sa e mbyll gojën dhe vazhdon. Jam duhet. Po flasim për konsumatorin në përgjithësi, sepse ka konsumator që i shkojnë deri në fund të drejtës. Dhe bëjnë shumë mirë. Bëjnë shumë mirë që e ndrojnë të paktën, le të themi, e ndërkohë etiketohen si llapaqen, si ka një vërshim, një lumë fjalësh. Ndoshta duhet shumë fushata informuese realisht për se si duhet ankimohen, sepse ndoshta është një grup i caktuar njerëzish që din ku të drejtohen dhe të ankohen, po një grup tjetër i caktuar njerëzish nuk din as ku të drejtohen për tu ankuar dhe ndoshta duhet më shumë sensibilizim. Patyshim, dhe të gjithë janë konsumator, shumë, pavarësisht nivelit edukimit, të gjithë meritojnë të trajtohen si të barabartë dhe të kenë sigurinë atë që konsumojnë. Prej sa vjetësh funksionon qendra juaj? Qendra funksionon prej 4 vitesh. Në këto 4 vjet, si ka ardhur tendenca e ankimeve nga qytetarët, nga konsumatorët? Ne kemi bërë gjatë gjithë kohës, kemi funksionuar me disa projekte shumë të vogla për të na mbështetur, na kanë mbështetur fondacionet që japin për Shqipërinë. Vetëm një gjë të vogël. Për te projekteve dhe donacioneve. Jo, të qaroj Vali, sepse duhet të themi diçka që ne funksionojmë si organizatë jo fitimprurëse. Shumë gjëra i kemi bërë vullnetarisht dhe mënyra e marrjes së ankesave kemi dalë shumë shpesh me një grup të rinj në terren. Domethënë mënyra vetëm për të marrë ankesa është terreni. Sepse e kemi thënë herë tjetër, e kemi diskutuar edhe bashk, të gjithë shkojnë ankohen këtu në faqe, nëpër faqe Facebook ose Instagram që nuk janë. Është vendi që janë më aktiv në fakt. Po, ajo nuk sjell asnjë të mirë, domethënë. Ne kemi marrë një numër shumë të madh ankesash, nëse do mund edhe ti lokalizoj, domethënë, orientimet kryesore kanë qenë lidhje me sigurinë ushqimore dhe me produktet ushqimore. Kemi pasur në lidhje me kompanitë celulare. Dhe vazhdojmë ende dhe më lejoni t'ju them që qendra ishte ajo që vuri në lëvizje autoritetin e konkurrencës në momentin që nga 4 kompani në treg mbeten 3 kompani dhe jemi akoma duke rimenduar. Ndonsa Kepi ka nxjerrë një vendim që mendoj që do jetë në fuqinë në fillim dhjetorit për të mbrojtur konsumatorët. Një numër shumë të madh ankesa shkohet e fundit për transportin publik urban në Tiranë. Ju keni pasur dhe projekte dhe në Durrës. Në Durrës. Në Tiranë një numër shumë i madh përthuajse për të gjitha linjat dhe mos harrojmë që aty funksionon agjencia e mbrojtjes konsumatorëve që kanë kompetencë. Dhe është një institucion. Dhe ku shërbimi për hir të vërtetës është më i mirë se në Durrës. Kam përshtypjen sepse ne jemi konsumator transportit publik dhe në Durrës dhe në Tiranë. Po, dhe vazhdojnë ende konsumator transportit publik në Durrës, vazhdojnë ende të ankohen. Pastaj një pjesë tjetër ankesash i kemi pasur në lidhje me kompanitë e fluturimit. Në lidhje me biletat e tragedeve, kemi diskutuar bashk, në lidhje me kontratat bankare, dhe çfarë mund dhe shumë ankesa në lidhje me energjinë elektrike. Rasti më i fundit që më ka ardhur dhe kjo nga një organizatë tjetër dhe me këtë njoje pas njojesh, për një familje rome në Elbasan, realisht e cila nuk kërkon që të marrë energjinë elektrike, ndërkohë nuk ka të ardhura dhe nuk i lidhet kontrata. Dhe jeton vetëm me ndihmën ekonomike që nuk plotëson dot kushtet për të lidhur kontratën. Ndërkohë që ligji për energjinë elektrike parashikon ka ca dispozita aty të vogla, ti quajmë kështu, që për klientët janë një kategori të caktuar klientësh që quhen klientët në nevojë, të cilëve do të mundsohet minimumi i energjisë. Le të themi një dritë edhe shumë pak energji për frigoriferin se normalisht nuk jetohet. Pra e mundson ligji këtë, po, sepse është. Shumë konsumatorë nuk janë dieni të këtyre klauzolave dhe shpesh veçanërisht në kontratat bankare ku ato klauzolat janë pothuajse të palezueshme nga të gjithë dhe shumë palezueshme. Më lejo të them që unë jam nga këto personat non grata, po i quaj unë, që kur shkoj nëpër banka, marr të gjithë kohën e mundshme për të lexuar çfarë do lloj neni. Por ka qenë një vendim shumë i mirë Komisionit të Mbrojtjes Konsumatorit se kaluam nga pyetje në pyetje për disa kontrata bankare, por një kontratë uaj u ankua që ndroi normën e interesit pa e njoftuar, ndërkohë që ishte sipas kontratës ishte fikse, bankës përkat se ju vuj gjob, dhe që nga ai moment të është kriter në ligj që shkrimi duhet të jetë Times New Roman, minimumi masia shkrimit 10, minimumi. Ka qenë 6.
Do të thonë në kontratën e parshme të bankave ka qenë 6. Dhe kontratat bankare, paktën kredin, pra konsumatorin, por vetëm pjesën e kredisë konsumatore janë shumë problematike dhe konsumatorët nuk i din dhe nuk ankohen në këtë pjesë. Dhe zakonisht nuk i lexojmë, sepse e punojnë si bankës nuk të sugjeron asnjëherë që ti ti lexosh dhe pastaj të nënshkruash. Por thjesht të firmos. Dhe kur ti fillon të lexosh, ai të sheh dhe vëngër. Po, sepse i mbaron koha, por që unë këshilloj që në çdo rast të gjithë të marrin, domethënë në të dyja pozicionet, edhe si mbrojtës e konsumatorit dhe në pozicionin e juristit, që ju duhet marrni të gjithë kohën e duhur për ta lexuar. Dhe mundësisht, këto janë lloj kontrata standarde, të cilat në momentet e caktuara kërkojnë edhe disa shpjegime specifike që mund mos i kuptojmë. Atëherë mundësisht ai është i detyruar sipas ligjit, po dhe sipas një rregullore të Këshillit Mbikëqyrës Bankës Shqipërisë, edhe t'ju ajo shpjegoj informacionin që ndodhet aty. Në fakt po arrim drejt fundit dhe për të folur për problemet e konsumatorit ka aq shumë vend dhe mund të shpenzojmë orë të tëra, ditë të tëra me tema të caktuara, ne u përpoqëm të cekim disa prej tyre. Ajo që unë do ju kërkoja në fund është nëse ju mund të tregoni rrugën që duhet të ndjek një konsumator kur has në një cënim të sigurisë të ti, qoftë ushqimore, qoftë asaj nga një produkti përdorimi të përditshëm, higjienik, lodër, fëmijësh, apo çfarë do lloj gjëje tjetër. Unë do ta rekomandoja që në çdo rast impakti i parë ose kontakti i parë është me tregtarin. Në çfarëdo lloj momenti që ti konstaton, pavarësisht kategorisë të produktit, ushqimor apo jo ushqimor, konstaton që ka një problem, është mirë që të grim zërin, të shkojmë drejt me njëri të tregtar për të kërkuar ndrim apo qoftë edhe marrjen e çmimit të lekëve mbrapsht, domethënë. Është normale. Pastaj institucionet janë të ndara në Shqipëri për produktet ushqimore, është Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, dhe për produktet jo ushqimore përgjithsisht funksionon Komisioni i Mbrojtjes Konsumatorit që është pranë Ministrisë së Ekonomisë dhe funksionon dhe është ngritur Inspektorati Shtetëror i Mbikëqyrjes së Tregut, i cili konsumatori nuk mund të gjejë gjithë këto hallka dhe të ndjeke. Atëherë le të vikën. Rregull. Ja, qendra. Dhe çfarë është shoqata tjetër për mbrojtjen e konsumatorëve? Sepse në shoqëritë demokratike funksionojnë përfaqësitë. Dhe ju jeni një farë zëri i një grupimi të caktuar konsumatorësh që hasin problematika dhe mund ta përcjellni zërin e tyre në mënyrën e duhur, pasi shpesh konsumatori nuk ka një uri ligjore dhe s'ka pse të ketë çdo konsumator një uri ligjore për të ndjekur një çështje të tillë. Konsumatori është mirë pritur që të vijë pranë qendrës së konsumatorëve shqiptar në të gjitha kontaktet, që Facebook, Instagram apo email, ka është edhe numri i telefonit, të cilit i përgjigjem për gjithë konsumatorët. E ju rekomandoj sërish që të mos ankohet në faqe ku nuk merr asnjë lloj përgjigje, mund të përdori dhe media, edhe media le të themi në mënyrën e saj ka qenë një mbrojtës shumë e mirë e konsumatorit pa të përgjigjur për të ngritur zërin dhe mund të drejtohet qendrës dhe qendra përgjithsisht të gjitha problematikat e një konsumatori i ka ngritur në nivel në interes të përgjithshëm, që të përfitojë jo vetëm ai konsumator, pra kemi shtruar çështjen në atë formë që nuk prek vetëm një, por i prek të tërë. Kështu që ajo që ne duam dhe që do mundej të realizonte më së miri është që të mundem të marrim ankesa. Nisa t'ju pyes pak më parë në lidhje me numrin e ankimimeve që ju keni marrë, ka ardhur në rritje apo është pak a shumë i njëjtë në këto 4 vite të funksionimit tuaj? Ka ardhur në rritje vetëm për shkak sepse ne kemi dalë në terren. Dhe impakti me terrenin është i tillë. Ndërgjegjësimi, pra shumë i rëndësishëm. Me njëherë në po, me konsumatorët, vërejt se konsumatorët që ankojnë më shumë janë mosha e tretë, marim ankesën, e regjistrojmë, marim të dhonat. Ata s'kanë shtu në basin, si duka dhe më shumë. Të të sqaroj, marim të dhonat, e marim të gjithë ankesën, dhe thimi, okej, do t'ju ndjekim, do t'ju kontaktojmë më mbrapa. Largohet vetëm 5 metra dhe rikthehet dhe thotë, dëgjoj, lutem, a mund ma heqësh? Dhe gjithson akoma frika për denoncuar dhe për nëndërën. Po, sepse me ndonjë që me që se... Jenë komunitetet vogle ku njerëzit njëhen. Njënë me njëri tjetërin dhe mund të që ndonjërin nga familjarët e tyre të lëviz nga vëndi punë ose tjerë t'i dalë zëri për diçka tjetër. Për janë shtimisht këtë herë në Tiran ka pasur rritje të anke... Dëmë dhënë, kanë qënë të rinë që janë afruar më shumë. Po për gjithësish nga eksperienca për 4 vite është nga këto lloj konsumatorësh. Pisa tjetër, sa herë që kemi shkuar, kemi bërë sesion informimi në për shkollat të mesme, gjimnaze, apo dhe në format të tjera,
ankojnë në parim të rinjt, nuk din, nuk e njohin, okay, konsumatorin dhe drejtat e tyre, ankojnë në parim dhe kur vjen momenti kur i thuat lutem, mund të jepni një ankesë, janë thuajse jashtë kulturës dhe dëshirës për të ankuar. Duhet patjetër që të jepet identiteti i ankuesit, sepse në këtë shoqërinë tonë është e vështirë pasi vërtet përballesh me situata jo fort këndshme dhe secili kërkon të mos i hapi vetes andralla të tjera, probleme të tjera. Është e vërtetë ajo. A ruhet anonimati edhe kur identiteti bëhet i ditur? Sigurisht, për çështjet të cilat janë specifike për një konsumator, është normale që nëse do ankohemi për, le të themi, për një problem, po marr kompanitë celulare, duke pretenduar që ti ke, domethënë ofertat kanë mbaruar më shpejt e tjerë, në gjithë eksperiencën që kemi pasur jemi ankuar rregullisht për kompanitë celulare, në momentet e caktuara kompanitë celulare duan të dhëna të sakta. Në mënyrë sepse ne gjithmonë kemi kërkuar dëmsh problemin. Por pavarësisht kësaj dhe këto e kemi kthyer ritheksoj, ka shkuar ankesa në emër të qendrës dhe ka shkuar që një numër i caktuar telefonash kanë 1 2 3 4 kanë këtë lloj problemi. Ose kemi çuar në atë formë dhe në momentin e dytë kur na kanë kërkuar kemi dhënë të dhënat e numrave të kompanisë për kace. Po që në varësi të rastit. Në varësi të rastit, por ajo që dua të them është që ne gjithmonë përpiqemi ta kthejmë në atë formë që ankesa shkon nga qendra dhe që shkon sikur shprekur një numër shumë i madh konsumatorësh, kur është një çështje që mund të kthehet në të tillë. Ndërkohë që ka raste për shkak të kemi çuar ankesa në pranë autoritetit kombëtar të ushqimit ku ai ata kanë lëvizur dhe kanë bërë kontrolle të paktën në aspektin e gjurmëshmërisë, thjesht atyre u duhet tregtari për katës. Pra ty nuk duhet fare konsumatori, vetëm të duhet tregtari dhe produkti për katës, sepse përgjigjja e AKU-s është nuk mundem që të kontrolloj të gjithë. Dhe në fakt kështu duket sikur penalizon një tregtar ndërkohë që problemi është tek shumica. Mund të jetë tek shumica. Po, është pastaj ke vazhdimësia ajo që diskutuam dhe më parë tek vazhdimësia AKU-s, pra që në momentin që konstaton që një produkt, ky lot që ka ardhur nga ky prodhim, ka këtë problem, të mos të bllokoj vetëm tek ai tregtar, po të shoj ku është realizuar zinxhiri i shpërndarjes, që është çështja për të ndjekur produktin nga ka ardhur dhe pastaj ta bllokoj kudo. Është edhe ajo tjetra që nuk e bën publike rastin, sepse nëse bëhet publike, një konsumatori vetë mund të rriqet dhe tregtarët vetë mundet që pastaj të tërhiqen, domethënë ta tërhiqen dhe ata vetë produktin nga qarkullimi. Gjithsesi për ato që kanë frikë të ankimohen, tregohen më të kujdesshëm, lexojnë përpara se të konsumojnë produktin ose ta blejnë produktin. Nëse nuk kanë frikë të denoncojnë çdo rast. Në fakt shoqëritë demokratike duan qytetarë të angazhuar, qytetarë që dinë të ngrenë zërin për të drejtat e tyre. Dhe unë dhe panelistët e tjerë i ftojmë të gjithë qytetarët që të ankohen, të ngrenë zërin për çdo padrejtësi, për çdo gjë që cënon jetën tonë, shëndetin tonë dhe të fëmijëve tanë. Unë ju falenderoj që ishit sot në këtë bisedë me mua. Diskutuam për konsumatorin në rrezik dhe ne të gjithë jemi në rrezik, ndaj uroj që dhe instancat përkatëse të fillojnë të kryejnë detyrimet e tyre sa më mirë dhe sa më shpejt në mënyrë të vazhdueshme dhe jo me aksione e fushata. Bashkë shihemi javën e ardhshme. Faleminderit.